comuna e vushtres respektivisht drejtoria për kulturë, rini e sport. Për ditën e çlirimit, 17 qershorin 2011, organizon manifestimin një ditor duke filluar nga mëngjezi. Në ora 9, homazhet e memoriali dëshmorve, lapidari martirve, shtatorja Adem Jasharit dhe lapidari Zahir Pajazitit. Homazhet të gjitha varrezat e dëshmorve. Në ora 10, homazhet e varrezat e dëshmorve në Stanot. Ora 11, Akademia Solemne në Qendrën e Kulturës. Fjala e kryetarit të komunës, zotëri Bajram Mulaku. Fjala e përfaqësuesit të shoqatave të dalë nga lufta UÇK-s. Ndarja e minjoheve dhe plaketave. Program artistik. Ora 13:30, përurimi i lapidarit në Dubovc. Ora 17, koncert të sheshi Adem Jashari, Rinia. Aktivitetet sportive. Ora 11, volejbol femrat AAB Prishtin, Kosova Vushtre. Ora 13, handball meshkujt, Drenica Drenas, Kosova Vushtre. Ora 17, turne boksi, boksierët më të mirë të Kosovës.